Ngasot stacioni autobusa venë Prizren ka kaluar nën administrimin e komunës së Prizrenit, pasi stacioni deri më sot ishte nën administrimin e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Ku sot kryetari Shaqir Totaj nënshkroi marrëveshje bashkëpunimi me Agjencinë Kosovare të Privatizimit për transferimin e Kosova Trans. Stacioni autobusave në Prizren nga AKP-ja në administrimin dhe autorizimin e komunës së Prizrenit. Komuna Prizreni tashmë ka në menaxhim Kosova Trans me të gjitha asetet dhe detyrimet që përcaktohen me ligjet në fuqi. Lidhur me këtë kalim të pronës nga AKP-ja tek komuna Prizreni, sot para kuvendarve ka folur edhe nën kryetari Kujtim Gashi. Kryetari sot është në takim në AKP me nënshkru memorandumin për bartin e stacionit nga AKP-ja në kompetensat komunës Prizrenit. Dhe prej sot, stacioni është hapsir e komunës Prizrenit, kurse deri sot ka qenë nën menaxhim të AKP-s. Tani nëse flasim për investime, ato mund ndodhen sot e tutje, se në të kalumën nuk kanë mund me ndodhë, për deri sa nuk ka qenë hapsira e menaxhume prej komunës.